statusi non grata i Berishës si do kalohet. Ju keni thënë që në asnjë moment nuk do të cënoni partnerin strategjik të Shqipërisë dhe të Partisë Demokratike, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqo, pa diskutim që mbledhja djeshme ka të bëjë me bashkimin e gjithë faktorëve opozitarë. Pra, më shumë se sa elementet që në ndajnë dhe që mund të ketë ndasi të në qëndrime, në ide, në çfarë do lloj ndasije që ka qenë publike deri dje dhe nuk është se ka në një sekret, është më e vogël se sa nevoja që ka opozita dhe Partia Demokratike për të qenë bashkuar përballë një qeverie e cila ka pothuajse gjithë pushtetet në këtë vend. Kështu që do gjenden mekanizmat e dur për të pasur, siç edhe janë gjetur në fakt, për të pasur gjithë secili qëndrimin e vet, po për të mos e venguar opozitën që në raport me qeverinë të ketë një qëndrim të unifikuar dhe të përbashkët. Kështu që kjo është ajo që ndodhi dje, kjo është ajo që do të vazhdojë të ndodhë në të ardhme për të qenë të unifikuar pavarësisht qëndrimeve. Pra nuk bien qëndrimet nga takimi, pra gjithë se cili, edhe unë personalisht mendoj që marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet mbeten të pacënueshme, por nuk është ky, po themi, moment që cedon në çik apo asfara në mendimin tim në këtë drejtim. Se cili ka qëndrimet e veta, por është më madh interes dhe më madh interesi publik dhe interesi i Shqipërisë për të pasur një opozitë shumë dorë dhe që përballet me qeverinë sesa çdo diferencë apo qëndrim individual që ka secili prej nesh.